Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka përfunduar vizitën në Kanada. Në fund të vizitës, presidenti ka zhvilluar edhe disa takime me zyrtarë të lartë të shtetit kanadez, ndërsa ka veçuar takimin me kryeministrin e këtij shteti dhe pritjen që i është bërë në parlamentin e Kanadas. Presidenti ka vlerësuar lart kontributin e Kanadas për Kosovën. Zoti president, jemi tani në përfundim të vizitës tuaj në Kanada. Si e vlerësoni përgjithësi këto vizitë dhe pritja që është bërë nga autoritetet kanadeze? Është vizita e parë nivelit të tillë të shtetit të Kosovës në Kanada. Ndërshëroj të falenderoj autoritetet, qeverisën e Kanada dhe popullin kanadez për kujdesin që ka treguar gjithmonë për popullin e Kosovës edhe gjatë vitit 1999, kur në bazën ushtarake në Halifax ka sistemuar edhe 7000 refugjatë, dhe unë disa prej tyre kisha kënaqësinë që t'i takoja ku kanë ardhur në atë kohë si fëmijë, ndërsa tash janë rritur, janë edukuar, janë student, janë artist, janë sportist, janë integruar në jetën institucionale në mënyrë të shkëlqyer, ndërsa në anën tjetër gjithashtu dëshiroj të potencoj se edhe në të gjitha takimet që kemi zhvilluar edhe me kryeministrin, edhe me guvernatorin, gjithashtu edhe me spikerin e senatit, e parlamentit kanadez, me ministrin e jashtëm, me gjitha autoritetet që kemi takuar, liderin e opozitës, është një mbështetje e fuqishme për Republikën e Kosovës, është një ndjenjë krenarisë për suksesin, progresin e përbashkët që kanë arritur Kosova dhe perëndimi, godet kësaj edhe me mbështetje dhe participim të drejtë për drejtë të shtetit kanadez. Gjithato, gra dhe burra kanadez kanë bërë një punë të jashtëzakonshme në kuadër të KFOR-it dhe institucioneve civile ndërkombëtare në Kosovë, dhe unë mora zotimin e qartë dhe shumë të vendosur të shtetit kanadez se do të vazhdojnë të jenë afër nesh, do të vazhdojnë të jenë në mbështetje të fuqishme në rrugtimin tonë euroatlantik që Kosova të thelloj reformat në kuadër kësaj edhe të procesit të transformimit të FSK-s në forcat armatosura të Kosovës. Gjithashtu informova autoritetet kanadeze për këtë proces shumë të rëndësishëm për të ardhmen e Kosovës, sepse kemi është një proces gjithëpërfshirës dhe mendoj se diversiteti që është model, është vlerë i jashtëzakonshëm e shoqërisë kanadeze, është një shembull edhe për Kosovën në rrethe multietnike, në mënyrë që të jemi shembull edhe me themelimin e forcave armatosura të Kosovës, me një përfshirje të gjerë të komuniteteve, gjithashtu edhe të femrave, dhe duke themeluar forcat armatosura të Kosovës, të kemi mundësinë që fillojmë me procesin e partneritetit për paqe dhe ndarësimin e NATO. Gjithashtu, me ministrin e jashtëm diskutova shumë konkretisht edhe për mundësinë e mbështetjes së vazhdueshme dhe hapave konkret për njohje të reja për Republikën e Kosovës dhe ndarësimin e Kosovës në institucione të tjera ndërkombëtare. E theksoj edhe një herë, shteti kanadez dhe popullata kanadeze ka një mbështetje të gjithanshme dhe shumë unike për Republikën e Kosovës edhe sot, por edhe në të ardhmen. Zotë President, vizita juaj sot është prezentuar edhe në mediat më me renome në Kanada dhe është veçuar takimi me kryeministrin dhe prezenca juaj në parlamentin e Kanadas, ku ishte një mikpritje madhështore për prezencën tuaj. Unë jam shumë i njohës parlamentit kanadez për mikpritjen e ngrohtë, për respektin e lartë, për vlerësimin që e bëri për mua si presidenti i Republikës e Kosovës, me këtë edhe për shtetin dhe popullin e Kosovës. Unë uroj që edhe Kosova të vazhdoj kështu, të jetë një aleate, një partnere besnike, një shtetë mik, ndërsa me kryeministrin gjithashtu diskutuam shkurt për gjitha ato angazhime cilat i nevojitin Kosovës dhe rëzotim i qartë se Kanadaja dhe vetë kryeministri do të ketë prioritet Kosovën edhe në të ardhmen. Ju gjithashtu keni nënshkruar edhe iniciimin e një marrëveshje për promovimin dhe mbrojtjen e investimeve qoftë kanadeze apo to kosovare me ministrin e ndërkombëtar të tregtisë. Ka qenë një marrëveshje e përgatitur me herët, ka qenë e nevojshme dhe e domosdoshme. Mendoj se investimet kanadeze do të vazhdojnë, sepse nuk është e mjaftueshme vetëm që të kemi prezencë ushtarake dhe të autoriteteve civile kanadeze në Kosovë. Synimi dhe qëllimi është të sjellim edhe investimet kanadeze në vendin tonë. Kosova është vend i vogël, por mundësive të mëdha, gjithashtu Kanada ka kapacitetet të jashtëzakonshme, tani kemi investitorët e parë në sektorin e minierave, unë duhet besoj që të vazhdojnë ardhja këtyre investitorëve edhe në sektorin e minierave tjera të Republikës e Kosovë, gjithashtu edhe në atë energjetik, por dhe në qendrët e skimit.